Zonja dhe zotrinj. Presidenti Ilir Meta ka bërë të ditur se në datat 15 deri në 17 shtator në Shqipëri do të zhvillojë një takim shefat e shtabeve të vendeve anëtare të NATO-s, një aktivitet ky që zhvillohet për herë të parë në vendin tonë. Shqyret konfirmoj që ndrimin tim pa lëkundur se çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare, përmirësimi i buxhetit të mbrojtjes, modernizimi dhe rritja kapaciteteve operacionale të forcave tona të armatosura, përmbushja detyrimeve dhe përgjegjësive në kuadër të NATO-s, do të mbështeten fuqishëm nga unë për 5 vitet në vijim. Ju uroj shumë suksese, edhe në organizimin, për herë të parë në Shqipëri, në 15-17 shtator të këtij viti, të takimit të shefave të shtabeve të vendeve anëtare të NATO-s, një ngjarje e rëndësishme për vendin tonë dhe forcat tona të armatosura. Deklarata është dhënë në ceremoninë e betimit të General Brigade Bardhyl Kolçaku, i cili nisi zyrtarisht detyrën e shefit të shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Shqipërisë. Zotohem nga thellësia e shpirtit, e zemrës dhe e mendjes, që do të bëj çështë të mundur, më të mirën, për të përmbushur me sukses misionin e forcave armatosura të Republikës së Shqipërisë, misionin kushtetues për mbrojtjen e pavarësisë, suverenitetit të tërësisë territoriale. Po ashtu, presidenti Meta nënvizoi se në 5 vitet e mandatit të tij do të mbështesë forcat armatosura duke vënë theksin tek rritja e buxhetit të ushtrisë shqiptare.